është Fondacioni Mi Vjeçarit në Kosovë, i cili ka filluar me sesionin informativ në prezentimin e programeve të bursave gratë në energji. Për më tepër detaj, i zbulojmë nga kolegja jonë Vlora, cila do i sjellë përmes linjës direkte bashkë me mysafirën e saj. Vlora, përshëndetje dashur, linja është për ty. Faleminderit Donika, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë shikuesit e pasdites. Atëherë në kuadër të kësaj lidhje direkte do të flasim për programin e bursave gratë në energji, e cila e ka organizuar Fondacioni Mivjeçarit në Kosovë. Ky fondacion ka për qëllim me këtë program që të ngrisë edhe fuqizimin e grave në këtë sektor. Për të na tregu më shumë se për çfarë bëhet fjalë më saktësisht, në pranvetës kam edhe Gresa Statovci, e cila vjen nga ky fondacion. Gresa, shkënaqësit ju kemi në pasdite. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë Gresa, gratë në energji, çush lindi si ide dhe cili është qëllimi konkret i saj? Qëllimi konkret i projektit Gratë në Energji është fuqizimi gruas në sektorin e energjis, i gruas kosovare në sektorin e energjis. Ideja ka fillu pasi që e kemi bërë një analizë si fondacioni, kërë e kemi bërë një analizë të situatës në Kosovë, e kemi pa që së pari eficienca në energji stagnon në po stagnon rritjen ekonomike, edhe si në pjesë saj është përfshirja e gruave në këtë sektor të energjisë, edhe si rezultat kemi ardhur me këtë idenë për gruat në energji, cili përfshin tri komponente. Komponenta e parë është bursa për 25 vajza kosovare që do të shkojnë të studiojnë energji në Amerikë dhe potencialisht në disa kolegje në Evropë. E dyta është 200 punë praktike do t'i japim për vajza në Kosovë, të cila do t'punojnë në sektorin e energjisë në Kosovë, edhe ne do t'ja paguajmë, do t'i japim pagë mujore. Edhe treta është grante për gratë të cilat janë ndërmarse, që t'ju ndihmojmë atyre që të ngrisin eficiencën e energjisë në bizneset e tyre, që të rrisin bizneset e tyre për mes eficiencës e energjisë. Gresa, cilat janë kriteret që më qenë pjesë e këti programi? Fillimisht, ne kemi hap aplikacionin për bursat gratë në energji me 20 shkurt, edhe është i hapur deri me 7 prill. Së pari shkoni në website-in tonë millenniumkosovo.org, edhe në aplikacion, është aplikacioni të jeti qartë, janë 5 seksione, fillon me informatet personale, me edukimin, se ku e kanë kryrë shkollën e mesme ose universitetin, pastaj vazhdon me punën profesionale nëse kanë aktivitetet, edhe në fund është shkrimi interesave të vajzave që të regon pse dojnë të studiojnë energji në Amerikë ose në Evropë dhe që ka presin nga programi. Kriteret janë që vajza duhet të jenë 18 vjeçare e mbi, nuk ka mosh, nuk ka limit moshe, vetëm se duhet të jenë moshe 18 vjeçare e sipër. Tjetër është që duhet të jenë banore të Kosovës, rezidente të Kosovës. E treta është që duhet të kenë të paktën diplomën e shkollës së mesme, dhe këtu vlen të përmendet që edhe nëse janë në universitet dhe janë duke studiu juridikën, prapë inkurajojmë që të aplikojmë për bursë, dhe nëse nuk janë në këtë fushë, nga që atje do të marrin njohuri teknike për fushën e energjisë, edhe nuk do të më dojmës të kenë një njohuri në fushën e energjisë për të apliku për këtë bursë. Edhe më bëjë rëndësishmi është që duhet që kur të kësien në Kosovë të tregoj një pasion edhe një leadership që me i përfshi vajzat e reja në sektorin e energjisë, edhe me i nëzit përfshirjen e gruas në këtë sektor që 90% e ti është i përbër nga meshkujt. Gresa, programi bursave, ka të bëj me gjitha qytetet e Kosovës, mund të marrin pjesë, apo i një fokusu vetëm në një destinacion? Programi i bursave është i fokusuar në gjithë teritorin e Kosovës. Bile edhe jemi shumë të interesuar që vajzat nga komunat tjera jashta Prishtinës, që të aplikojnë për këtë bursë, sepse po mundohemi me zgjeru impaktin që mundet me pas programi jonë, na veç se jemi duke mbajtur sesione informative në për komunat e Kosovës, ndështë avlinë edhe të përmendit edhe për emisioni, nesër do të jemi në Prizren nga ora 10:30 në Kinema Lumbardi, me 18 mars do jemi në Pej, njëjtë nga ora 10:30 në Hotel Dugajgjini, edhe me 28 mars do të jemi në Prishtinë, për gjithësësi në ndjekni në rjetët tona sociale, në ndjekni në website-in tonë, sepse gjitha këto informacione janë të postuara atë, edhe normalisht që pëmundohemi që sa ma shumë të inkurajojmë vajzat e reja që të marin, që të përfitojnë nga fondet, nga investimet e mdaj që përjapën e energji, nga investitorët e huaj në Kosovë.
Gjisa vetë të thaj që veç keni fillu tashmë takimin me gratë në për komunat ndryshme, sa është interesimi i grave për të sektor, ku dhjetë që numri tyre në këtë sektor është shumë i vogël? Fillimisht edhe kur kemi fillu me dizajnimin e programit, edhe për neve ka qenë pak jo mire kuptushme se qka mund bëjnë gratë në sektorin e energjisë, por prap mundësia që po i ofrohet edhe lanët e cilat ofrohen në Amerikë rreth sektorit e energjisë, e kam pa që janë duke ngrit një interesim edhe një kurishtje të madhe të vajzat edhe të gratë kosovare, nga që në sesionit informative po kemi nga moshat e ndryshme, edhe për mu edhe për ekipin është shumë knajtësi kur po shohim interesim në për eventet që i mbajmë, gati deri 100, deri 120 vajza po vinë një dhe janë të interesuara për këtë bursë, kemi pyetje të një pas njëshme edhe kemi interesim për këtë program që normalisht për ne është një knajtësi nga që jemi duke mundu që me erit ndikimin në këtë sektor edhe për fshirin e grave. Dhe Gresa, për fund, po du me ditë pak edhe programe tjera të miveqarit të Kosovës, ndoshta ndo një projekt që ka më shumë rëndësi, nëse ka të bëjë sidomos me femra. Faleminderit shumë. Është edhe një mundësi tjetër për vajzat që janë prej moshës 15 deri 18 vjeçare. Është kampi veror i cili është Wi-Fi Camp për vajzat në Shkencë, që aty vajzat për 2 avrash do të shoqërohen me vajza nga Maqedonia, nga Serbia dhe nga Amerika, potencialisht nga Gjorgjia. Është një kamp i cili organizohet nga ne, nga MFK në bashkëpunim me korporatën Intel, që është një korporatën Intel, edhe i kisha sugjeruar gjitha vajzat që janë prej moshës 15 deri 18 vjeçare, edhe që kanë të paktën një vit derisa të përfundojnë shkollën e mesme, të hyjnë prapë në rrjetet tona sociale dhe të aplikojnë për këtë mundësi. Diçka tjetër që bëjmë ne si MFK, kemi dy programe, kemi energjinë eficiente, që është programi njëri ndër programet më të mëdha në i mileniumit, edhe programi i dytë është qeverisja e mirë, të cilat të gjitha aktivitetet ndërlidhen me këto dy programe, me këto dy projekte nga që është para pa që këto dy apo ndikojnë në ngritjen ekonomike të Kosovës. Gresa, po të falenderoj shumë që ishe pjesë e pasdites dhe e piftojmë gjitha gratë kosovare që të marim pjesë, që të jenë pjesë e këti programe, për ashtu se është një mundësi shumë e mirë për to. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit. Atëherë, Donika, ne po të përshëndesim shumë këtu nga sheshi Skënderbeu, do të shihemi sërish nesër me të reja tjera. Faleminderit shumë, Eduashur, për gjitha këto informacionet, të cilat i solle për shikuesit e programit të pasdites. Dhe kështu, nga doali erdhje dhe fundi programit të pasdites për sot, më lejoni t'i falenderoj bashkëpunëtorët e këtij emisioni, është projekti kujdesi shëndetësor i qasëm dhe cilësor AQH i financuar nga Agjencia Zviceruane për Zhvillim dhe Përbashkëpunim. Projekti ka për qëllim t'i renovoj qendrat e mjekësisë familjare në komunat përkatëse, t'i trajnoj menaxherët e këtyre qendrave në mënyrë që ata të ofrojnë shërbime sa më profesionale dhe cilësore për pacientët. Përderisa këta të fundi ndi të informon për të drejtat e tyre të cilat i posedojnë. Janë projekte të shumta në kuadër të AQH-s, një prej tyre është edhe kujdesi integruar shëndetësor, ku është prezent në komunën e Fushë-Kosovës dhe personat të cilët janë të prekur me sëmundjen e diabetit tipi 2 kanë mundësi të përfitojnë nga ky kujdes, që do të thotë kujdesin ta marrin në shtëpi. Një falënderim shumë i veçantë shkon për butikun me Rima. Është Ariana Deva, ajo cila është për kujdes për veshin time. Koleksioni i ri pranverver gjendet përballë Hotel Grandit në Prishtinë, ku unë juftoj që të shkoni dhe të vizitoni. Faleminderit që u shoqëruat me ne, shihemi nesër në të njëjtën kohë. Natën e mirë.